Ne vazhdojmë me lajme të tjera. Lugin të Preshevës është varrosur Mehmet Akif Beqiri, i vrarë para pak ditësh në një xhami në Zvicër, në një vepër hakmarrje. Përpjekjet për pajtim mes dy familjesh kishin nisur qysh para 18 viteve, por pa sukses. Në fshatin Rauvis të Preshevës është varrosur Mehmet Akif Beqiri, i vrarë të premtën e kaluar në xhamin e Saint Gallenit në Zvicër. Sociologu Ibrahim Kadriu thot se ngjarja ka tronditur tër luginën dhe apelon që me çdo kusht akte të tilla të parandalohen. Të ndërpriten, sepse kjo neve jo vetëm që na trondit dhe na shqetson, por edhe para Evropës dhe botës civilizuar na vjen në një pozitë shumë vështirë se shqiptarët nuk janë emancipuar. Prandaj, kjo inshallah don Zoti duhet të jetë vrasja ose hakmarja e fundit. Ky akt i vrasjes me motiv hakmarje ishte tentuar që të parandalohet qysh para 18 vitesh, por fatkeqësisht rezultoi pa sukses. Antare aktive e iniciativës së pajtimit ishte edhe zonja Hafça Hasani, e cila tregon se përpjekjet e vazhdueshme për zgjidhjen e këtij rasti të komplikuar s'kan prodhuar efekt pozitiv. Ka qenë mjaft humanist, ka qenë aktivist mbasi lokale, ka qenë dëshira ti, ka qenë ma e madhe për ndërtimin e varsis lokale, për ndërtimin e vendit vetë. Mehmet Aki Beqiri është vrarë ditën e premte në Gjamin El Hidaje në Saint Gallen të Zvicrës për motive hakmarje.